Njo jam e situatën që po kalon biznesi në qytetin e Shkodrës, politikat e ndjekura nga bashkia apo qeverit në 25 vite ishi në fokus të takimeve që kandidati i pavarur për bashkin Shkodrë Vullnet Elbasani zhvilloi me biznesin e vogël në aksin Parruc-Xhabie. Gjatë këtij takimi Elbasani së bashku me ekipin e tij është njohur me problematikat e biznesit, por edhe ka prezantuar atë çfarë do të ndodh pas 21 qershorit nëse do të vot besohet për të drejtuar bashkin më të madh të veriut. Vazhdimi i takimeve që kena normal me banorët e qytetit Shkodrës, sa të kena organizu takime me biznesin e vogël dhe të mesëm. Gjatë tyne takimeve, ne konstatume që analiza jonë është e sakt, janë rritë taksat, më mëjnë shërbimet. Pas ka dhe biznese që nuk pagu kanë taksa. Në analizën tonë, ne themi që do t'i ulim taksat për biznesin Shkodran. Në qovë se ne rrisim numrin atyne që do të paguin taksat, forcerisht, shuma e parave të mlelona do tjetë ma malë dhe kjo do të bojnë që taksat në përgjithsi të biznesit do të ulen. Rritja e taksave kishte sjellë edhe rritjen e çmimit të produkteve që ata shesin. Me rritjen e çmimit, ata kanë pasë se si klientat e tyne u largoshin dita ditë. Sot kishte njerëz që delshin në punë, edhe pagushin taksat e tyne me rrogën e grave ose me rrogën e burrave tyne. Pra, ata nuk ishin zot më me majt biznesin e tyne. Shpresojmë që mas datës 21 kjo punë do të rregullohet. Nuk do të rregullohet me një dritë në dorët, po do të jetë një punë e vazhdueshme sin terren, ashtu edhe në bashki. Po e përsëris edhe një herë, ne kena mundësi me ul taksat e biznesit. Gjatë këtij takimi, përfaqësuesit e biznesit kanë shprehur problemet me të cilat përballen çdo ditë për sa i përket taksave të larta apo shërbimeve të tjera. Nga ana tjetër, kandidati i pavarur për bashkinë Shkodër gjatë bashkëbisedimit me ta ka deklaruar se vetëm pjesëmarrja masive në votim mund të sjellë ndryshimin e duhur për Shkodrën. Kena 70 vjeç që si kena pohen në surkuj. Ah, gjithsesi në kohë na koma shtru. Për zot mos isë në veroxhën ty në punë. Dhe kohë, nëse jo, me pohen dorë. Ta ka që punën deri këtu e ka që nivelin e jetë shumë keq, edhe ti votën prapë për te, ka mundësi, nuk këtë apëtur për te. A unë për gjohë, mishova, dhe të zoti e fitan. Tër vjetë me që popullin shqiptar, këtë popullin e Shkodrës me që një pik nivelit të rëj. Marë rogën e grush, me pagu të oksë. Si s'ponove, si s'ponove, pasë për ta. Na me të natë zezat. Kush është ma i rigut e vëllës ma shumë, kush sa i rigut e cë për para. Tana ma i tana, sigurimet e tana, që s'kena kena si herë. Kartë kohë, jo sa si pa vërëm, po kartë Shkodër e një mendimit nëjshë, dhe më thonë, që vjen nga lërgë, dhe më thonë, nuk ka se a marë e to mendimi, kjo ka një përvoj edhe jashtetit, edhe ku jetan, ku ka jetu, edhe falemnat se e ka marë mendimi këto, për me na përfaqësu, dhe më thonë, Shkodën edhe Shkodërant. Në programin e tij, kandidati i pavarur për bashkinë Shkodër Vullnet Elbasani përveç se uljes së taksave ka parashikuar edhe ndërtimin e tregjeve të reja dhe sistemimin e situatës kaotike të krijuar në rrugët dhe trotuaret e qytetit.